Nga 1 janari i vitit 2018, asnjë mjek dhe asnjë specializant nuk do të mbetet pa punë, ndërsa asnjë pacient nuk do të paguaj për barnat esenciale. Kështu deklaroi kryetari i kuvendit Kadri Veseli gjatë vizitës që i bëri klinikës së onkologjisë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Nuk do të ketë punëtor shëndetësor pa punë, nuk do të ketë specializant fakt, që punojnë 36 orë për të mbajtur familjet e tyra në jetën kohë pa pagesë. Ata do të paguhen specializantët, specialist nuk do të ketë ma pa punë, për këtë e marëm përgjithsinë politike nga data 1 janar, rritet numri i punëtorve shëndetësor edhe në sektorin e infermierisë në jetën kohë, deri sa të futet ligji për sigurime shëndetësore, barnat esenciale, nuk do të ketë pacient në Republikën e Kosovës e cili do të paguaj. I pyetur nga gazetarse apo përdoret çështja ndërtimit të spitalit të Ferizajt për politizim, Veseli u shpreh se spitali në Ferizaj do të duhej të ishte kryer ka herë. Spitali në Ferizaj do duhej të ishte i përfunduar moti, për arsye se e meriton. E dyta për me ditë, është edhe një aspekt emocional, sepse ty nuk të prekun prek mu. Në vitin majnë, në prillin majnë edhe qërshonë e vitin 1999, ka qenë spitali i vetëm, cili ka trajtu edhe zonën operative Drenisës, e zonën operative të Pashtrigut. Mose politizoni spitalit do të ndërtuat, një të në ku do të mundohme në gjitha edhe këtu në klinikë ku jemi tani. Do të ketë ndërtime spitalit, orientime u ka sektori shëndetësor, edhe nuk është mirë ju gazetarë. Ti si gazetare me politizu se e besoj, premtimi do tjetë realizim u sumërzit heqë. Ministri i shëndetësis Uran Ismaili u zotua se do të jetë gjdo herë pran pacientve dhe mjekve. Do të arishikojmë listën esenciale dhe do të bojmë bulishmërin maksimale apo gjitha kërkesave të cilët i kanë Institutit Onkologjisë në njërë që t'i japim pacientat atë që ka nevoj që janë ilacet. Natërësht edhe për kujdesja mjekësore është që ka nevoj dhe ne kemi reflektuar dhe me numërin e mjekve dhe me numërin e infermierve të cilat do t'i ketë kjo klinikë. Vizita e kryeparlamentarit Veseli dhe ministrit Ismaili u mirëprit nga drejtori i klinikës onkologjisë Ekrem Hyseini. Do të ketë përkraje për ilaçe, domthonë lista esenciale do të jetë mbuluar thjesht 100% dhe po ashtu ilaçe tjera të nevojshme pas rishikimit listës, të cilat për neve janë domosdoshme. Kjo do të jetë direkt, do të ketë ndikim në cilësinë e jetës pacientit. Duke vlerësuar mbështetjen e kryeparlamentarit Veseli, ushtruesi detyrës së drejtorit të shërbimit spitalor, klinik dhe universitar, Basri Sejdiu, tha se do të japin maksimumin si mjek që pacientët të mjekohen në spitalet publike dhe të mos dalin jashtë Kosovës.